një moment tjetër. Do të vinë ata që sjellin gazë, humor, satir, alegori, metafor në shtëpitë tona, në shtëpitë tuaja, tukulukat. Kolleg. A për të pëlqen rasti që është? Shumë mirë, kaka. Kolleg, nisja. Kam janish. Pikome. Pikomesh, pikomesh. Kolleg, qëllesh me kolleg? Djathës, kolleg. A vetë me djathës thonë me hajë. Ajde më me hajë. Po kolleg, na na më shqetësoj, po shqetësoj se rasti është shumë i rënë. I rënë 57 kg. Edhe 42 pas ka numrin të drejtë. Kolleg, merë një shatje. Danger, danger. Kutu, kolleg. Mire, kolleg? A, kolleg, rast. Ma rrëthe kemi mirë harro, ha? Për ha, këllik? A rrëthe kumë këllik? Mirë, këllik fërt. Më bësh ka po kërkën me njën, ashme hi, ashme dalë. Ja, më stani vla sot po shërët, e kena kallë, më stani në këllik. Bile për t'kallëzej, drejt, shërët ma t'mirë, ma t'i nuk këm po këllik. Hej! Me goj hapër, a, të, o në? Qa po bërë një më ratë? Qa po bëjna, qa po, që e në gjithëm pëlluna vë libëll. A po vjeve si du të mu vesh bekina, vë dhe me ti. Shmoj të esha po bani, pa ju kanë hi hajna, ta i këtë tjirë policin, na erdhen. Po hajna atë jën hi e jën dollë, mati. Jën hi e jën dollë, sa ta nuk vinë me bujtë. A po vjeve si njëre ta. Hej, për na para një ove ju kena thirë. Shë, për e dimë është e na këni thirë para një ove, na vetë kemë prit një ove. Rosti sa maj vjetër është maj mirë është. O, kolegë, për e verë, thonjë. Vire? Oge! Oge, hajde se policia! Ku janë? Që oge? Hëpa, për mërveshë për nga këni na dhe me gjithë ma pas kilujtë, ha? Shë. Allah, hinë e tri metra më ke hinë me shtem, ha? Shtyëmëre metrën pësëm, shka ma këni rëdhe ku këta? O zhëtni, nuk jem nga katastra, shë jem pi komune. Shka ma këni rëdhe ku këta, për mërveshë? Për ta mjëmë mjetë dhe adhe orra Turkis. Po, si jetë që se kolmi. Qa përda mërmena, a mërveshë për nga këtina, a muj hasi vjetë? Po e mu ishme më rikë rikën hamë, po këtë një t'i pas këmë rësht me tërë. Ka ke shku, na jem policia. Po, aha, a për mërveshë për nga këtina. Na këtë hojnat që kanë hije. Hojnat, a për nimë. A për nimë. Hojnat. Mële. A për mërveshë për nga këtina, me në që vishë në filma vënuën policia këta për një me për vënë i kanë. Na shem vanu, po hojnat jenë gutë. Jenë gutë hojnat. A, po mërve, se për nga këtina. A ka mund qi? A ka mund qi, për nga? Mesh bëjt përsh. Më në kanë dhu, fije për lem. Ose fije për lem. Po, që unë e krejtve ju kaldaj. E të bërë, të tësë li kaldaj, për mërve, se për nga këtina. Rëtë të shpia, unë i kaldaj. Edhe ti, hajde. A një mirë, a ollët, a një mirë, a për mërveshë për nga këna, a ollët, që shë, e mirë, a mirë, e mirë, shumë këni bo, e mirë, për. Këllik në rojtë punës, këllik në rojtë punës. Mirë, a më në më në folë për rastin. Po, jo, mërë, jo, këj nuk o konë në rast. Po, jo. Jo. A jo, apo i motër? Jo, këj nuk o konë në rast. Qa o konë? Kjo konë në gjarje. A, po, mëda, për mërveshë për nga këna. Taksirote bura për mërveshë për këngina, i morën bjati, të putën bjati dhe... Në me shëgët? Bjati, nësaj këni morë? Tjetër me bajkore, dita që ti shka panë dhësë, ka me lanë, se si ti morën bjati... Shka kanë djelë? Ka që kam dhë, kanë hi hojnat! Shë, ka pa shkanë pjellë hojnat! Po? Kam pjellë? Hajdi me për hajtë, gjole qik! Një hajtë vogën! Hej, vogën! Vogën bashkum! Mirë, urdhe, Kanë gjuhe rashtin fije përpër, qysh kanë dëllë, qa kanë bërë? Qa kanë dëllë? Hajde, kanë dëllë, qa kanë dëllë? Pse dëllë? A një konë aty kur kanë dëllë? Hajde, pa. Edhe të shikonë qa këshin bërë me dëllë? Pa, hajde. Pse dëllë, me kanë dëllë, që kanë dëllë? A një kanë dëllë me herë? A pa mërveshë për këtë një falë mëj? O qysh e në konë të nejtë? Je na konë të hongër darkë. Hajde më një bëfë mirë, shë pa të dorë. E për! Desh vesat moshta për mërveshë për nga këtina, a di të mani hangëm dorkën edhe qakën... Vesat të falë, gotë a sëmbërk. A ti ti pitateshe, bre, a gotë a sëmbërk dhe me të bajkoj, por të zelë. Ti pitateshe, pitateshe... E, qysh që na konë të hongër dorkë për mërveshë për nga këtina, mes i mushum svesat i hangëm, ja këna njës qajit. O, jo, oge, jo, nuk je na konë të pi qaj. Jo, shkaj na konë të bëve?
Çaj s'kish pas vlu hala. Ah, s'kish pas vlu çaj apo merr. Shuhet tresh. Tresh. Det vjen. E çatë? Po çatë. Tu ne çu shen akon, vet kur peni ni zon. Ju po ti me si ka? Ku jemi te zoni, çfarë zoni ju kon? Po çfarë zoni kon? Në fillim vallake pak si hu. Mas ne shkoj tu trash. Beçiri, beçiri. Beçiri, beçiri. Beçiri. Enita e zonin. Edhe dola në korridor. Më shtet në korridor. Nale veç pak shtu, mire, veç pak, veç pak, veç pak. I u kolik kish me ra një buër me thyqit mrash. Po, ke kolik se, po e ka lëzëj drejt, e ka bërë 70 gratë. Urna, urna, urna. Ku kërë, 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 Kërkosh! Kusho! Që një pas që? O, zotë po seksi kësht në bre. He, në ato mu kujtu që bijat! E, në ato mu kujtu që bijat në patën tonë. Më su këqyrë në pas qyrë e notën së somirë. Somirë, së është që ashtu? E tu këqyrë në pas qyrë. Jela ti këqyrë kur dush se pas këqa këqyrë. Jela ti kur dush. Veç kur beshon një njeri me kryt zez. Nalu që ka jam e për mërë vesha për këtë gina? Nalu që të? Se më nalë vesha o bopë, se për nalë? Pa du me kajtë. Po mërë vesha për këtë gina. Po mërë vesha për këtë gina. Po mërë vesha për këtë gina. Nalu që ta kajtë, Gjosh. Oke. A jetë të knu o pera qa kje kondë? Pa kajtë, qështu kajtë? Kajtë, bua. Shruja që të kajtë, ne? Uuu, për këtë vesha për këtë E që atë që shkeshtu këqyrën e pasyra, aj me krytë zezë, vesh kur të më kanë gjitë për flok, e të mgrehi për mas, e aty piskota me të modhe, oge! Erdhën, përzini shojat, u jenë më ide e fatë, Vesh t'i përzi qojet! A për të me t'i përzi për kënera e këllë e qojet! Pa shta që ndyëdhi, ma shka ndyëdhi! E në ato jën dalë bijat. Vesh pak, so bija jënë konkret, në falë, vesh pak, so bija jënë konkret. A ge, sa qika i kibre? Sa qika i kibre? Qëzi gjahëllim jënë qibre. A, kina jatë mirë! Shtatë, apo mërë veshë përgërë? Shtatë bja. E kada ka dalë, ka dalë. Shtatë me të parën, me këtë dytën. Me të parën. Me të parën janarë, a? Me këtë dytën pes i kam, apo mërë veshë përgërë. Pa, ka dalë, pa. Edhe, një, dy, tri me këtë tëjtën, apo. Pa, nuk për dhëtë i pastora, ke fitu për qika, sa tyje. Pa, pa, te, po, nuk të të shkotër, kam nuk e tja pa qika në gjartë. Këllik, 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 këllik. E, vazhdani, vazhdani, urda, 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 urda. Pa, qëra, fali okës. A pe kalëzën gjarin se mu... Pa, pa, qëtë, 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 pa, e, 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 qëllu, në, a pa mërë vesha për nga këllina, unë, një të një zonë, abidin. Pa, nuk e dita, ta sha, a, djenë qënë, ta sha, qa u bon, abidin. Qysh bre qeni letët o agë? Po, ati po letë, a pa mërë vesha për nga këllina. Vajzë, urna fel. Jo, që aga, se unë si jëmë konë mirë që atëherë kisha temperaturë. E, po, të ka pasra të likëti, a po? Po. A po, të kujtojt, a? A sa mirë, po. Pa, vish pak, e të ligu me që atëra, me që kishë, me që ka ka atë ligu? Vala, tërë ke se të më parë. Po, të ligu të rohë me tërë, të ujë me tërë. Ka pas ka të rohë, vala. Ti shë akon të ligë. Të ligë, me të rohë. Hadi, po, urna, urna. Jo më rëzë, në të ti për të të rësënë, da për mërë veshë për në këkina. Po të për të përgjoshe me vojnë, me përtuë një vërri me më kështë. Po të përtuë, a për mërë veshë për në këkina, që shena kotë i nejtë për marak zotit, qaj kështë pasrat likë zlapë të duqe, sa është të ishtë muqu, ka orë hojnë i tha, o nga, ama di ujtë sa sigarat likë, qike sa ona për mërë Në morën qikën hajnat, është hajde mërë për haj që e morën, a për mërë vëshë për gëllinë, pa ja ka pas me shku dikun, kërësoria bile shkaj për hajnë, ma je kini gajnë, shkaj nga për mërë vëshë për gëllinë.
Mirë, pa, që kena e ka morë me dosë nga pa dosë. Je bre, nga bde, aty e kena, një biu është pak ma e kthjellët, aty pe aty në qika të mija, zia në 13, aty la është, pak ma e kthjellët, vishko thonë, o, o, gejo, hojna të kanë vjetë qika, dhërë, aha, që aty ma ka rokë, Sevilla, Barcelona, dëshë. Oke, oke, ata ka dhe ka se në ndarën se në dojtë të ligo. A po, se dhe u ljoda, hajtë. Edhe, mas ne na umledhëm krejt biat, aga, one, e dolem në barë. Ti jam ka kalë të filmë, pa pak të jepi pak! Koleg, ka koleg, koleg, me mgu mu është kujna. Ngaj, koleg. Kje ku gjithë s'kotë vërtet, veç e në që jerën për mduket. Po koleg, qysh me mshele raportin të komandonti? Raportin, veç e mshele qyshtë. Koleg, shkoj koleg se amë në rjenë. Dhe mu e të dojë, pasha po të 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 Hajnat ngreh me një kom, bijat e aga ngreh me një kom, hajnat ngreh me një kom. E nona? Nona, zdoj ke bre. Bijat ngreh, hajnat ngreh. Morë thash po mdojnë mes si moce, veç kur njona prej bijat tha. Atja je këm qëro për në hajnit. Thash jo, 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 se po deli njofshë me bom, hor. E në ato hajnat ikën. E të nëzirëm telefonin e të bojna selfie, krejt, shkrap, e të shkrap, e të shkrap, e të shkrap. Bele i patarujt fotot në telefon. Oge. Oge, se kështu borë pëzit. I patarujt të fotot. Mi atë regu policis, oge, ku jenë policia? E ku janë policia, oge, sa për mërveshë për këgnina, ku kanë me ko policia për mërveshë për këgnina? E kënë zi shka u bo. Oge. A për një me ka ndodhë që kjo në gjarëja është film? Asha një zëti që i ka jema pa mërveshë për nga këninat që 36 herë që të në gjarëja e ka më kalzen edhe ti e ka rënë që pasha një zët me të prit shpull kënej tjetë ma vijuset! Oke, a për një me për qëta për më zemdhomi mu qëto? U që për zemdhomi që me të ka për shmena që të nëzere ka e kushet nëzere! A pa mërveshë për nga këninat dhe për...